Implikimi i drejtuesve të policisë në biznesin e kanabisit si pas skemës e Ediramës, ku për çdo rënjë merret 30% është dramatik. Kemi denoncuar prej ditësh me emra dhe me zona konkrete se si shefat e Ediramës në polici janë kthyer në menaxher të drogës. Raporti i shërbimeve partnere dhe shërbimeve inteligjente vazhdon sot me të tjera të dhëna. Te porositë e Ediramës dhe nën shembullin e tij, drejtuesit e policisë nuk kanë më prioritet qytetarët, rendin, sigurinë, por ruajtjen dhe trafikimin e drogës, marrjen e 30% nga ky biznes, qindra milion eurosh. Ja pra, se si poshtrohen burrat dhe gratë në uniformë që kanë integritet e punojnë me përkushtim, por që kanë mbi krye fatkeqësisht një grusht shefash dhe qeveritarësh që po drejtojnë biznesin kriminal.